I nderuar urat të dashur, vëllezër dhe motra më Krishtin. Krishti u ngjall. Jemi në të martën e ndritshme, por siç është dhe tradita e Kishës sonë ortodokse, kjo javë është e ndritshme, është një ditë paskale, ku ne çdo ditë kryejmë të njëjtën shërbes mëngjesore dhe liturgji hyjnore paskale. Dhe themi dhe dëshmojmë me simbolet tona që është qeriri i ndezur, Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Por edhe pjesët e ungjillit që lexojmë ka lidhje me ngjalljen e Krishtit. Më konkretisht sot lexojmë nga ungjilli sipas Lukait, ku na thuhet se Pietri u ngrit dhe shkoi me vrap në varr dhe ul dhe pa vetëm polurat që ishin përdhe. Dhe iku duke u çuditur me veten e tij për këtë punë. Pra, kur gratë mirapruse lajmëruan apostujt edhe Pietrin që Krishti u ngjall, patjetër që apostujt dyshuan. Madje disa prej tyre menduan se ishte lajthitje, fantazi grash. Por apostulli Petru, i cili ai ishte treguar frikacak dhe mohoi Krishtin, por u pendua ato 3 ditë, qau dhe vajtoi, ai mori guxim dhe shkoi tek varri. Varri ishte bosh. Trupi i Krishtit nuk ishte, por ishin disa dëshmi. Ishin polurat, qefini i Krishtit, madje dhe riza, ajo që ishte vënë në kokën e tij. Të dashur krishterë, gjithmonë ku ndodh një ngjarje, ka edhe gjurmë. Kështu edhe neve shikojmë gjurmët e kësaj ngjarje të madhe, kozmike, të ngjalljes së Krishtit. Patjetër që shumë njerëz nuk e kanë parë Krishtin e ngjallur, por gjurmët e Krishtit të ngjallur janë. E para është varri bosh. Pra, aty në atë varr ishte një trup, i njeriu të vdekur, por nuk është më tani. Ku shkoi ai? U voll nga nxënësit? Kjo nuk ka logjik. Por atëherë nëse nuk u voll nga nxënësit, atëherë ai u ngjall. Dhe diçka tjetër. Kur e varrosën trupin e Jesuit, Josifi dhe Nikodemi e lyen me aroma, me miro, ishte një lloj rrëshire trupi i tij dhe me qefin u mbulua trupi, u ngjit mbas mishit, pra të trupit të Jesuit. Kështu që ishte e pamundur që ta shkulje atë qefin, pra dhe ta lejoj me njan. Por kur Krishti u ngjall, atëra ai u lirua nga qefini dhe qefini mbeti në tokë. Madje thuhet që edhe riza, pra ajo që mbuloi fytyrën, ishte e palosur dhe vendosur në një vend. Si mund të ndodhte kjo? Kështu që dikush që kishte vajtur për të vjedhur trupin e tij nuk mund bënte këto veprime në mënyrë kaq të qeta, të ishte qefinin e trupit të tij që ishte pamundur, si ishte ngjitur me trupin, por dhe rizën të ta palosë, ta vendoste si një dëshmi. Pra, ashtu si dhe neve çukisim vezët dhe duke thënë Krishti u ngjall, vërtet u ngjall, dhe ato lëvozhgat e vezës që thyen tregojnë se ajo jeta që ishte brenda në vezë ka dalë, edhe neve kur shikojmë qefinin e Krishtit, rizën e Krishtit, të lëna më njanë si që pa apostulli Petro, duhet të mendojmë se vërtet Krishti është ngjallur. Sot, qefini i Krishtit ruhet në Torino, quhet Sindomi, pra ajo çfarë mbulua Krishti, dhe aty Krishti la, pra në formë negative, si të themi nga ana fotografike, la gjithë siluetin e trupit të tij. Dhe sot shkenca ka arritur ta kthejë në pozitivitet, pra në një fotografi, dhe ka dalë vërtet trupi dhe fytyra reale e Krishtit. Por këto janë dëshmi reale që Krishti është ngjallur. Kjo nuk është një mit të dashur të krishterë, nuk është një filozofi, nuk është një legjend, është një realitet për ata që e vënë mendje në punë dhe për ata që vërtet shenjat që la Krishti në varr dua t'i meditojnë dhe t'i mendojnë dhe të besojnë. Dhe diçka tjetër. Krishti ishte ngjallur, por përsëri nxënësit dyshonin. 2 prej tyre, Kleopa dhe Lukaj, ishin duke shkuar rrugën për në Emaus. Na thuhet në Ungjill që ju afrua Jesusi, pa ata nuk e njohitën. Ata i treguan këtij për ngjalljen, për kryqëzimin e Krishtit dhe ishin të dëshpëruar. Por Krishti bëri sikur ishte i paditur, sepse kërkonte t'i formonte ata në besim. Dhe duke u treguar shkrimin e shenjtë, ju tregoi atyre për ngjalljen e Krishtit. Por ata përsëri nuk po besonin. Atëherë ai bëri sikur do largohej dhe ata tha, "Ri me ne, se dita u ngrys." Dhe kur vajtën në han dhe ushtruan për në grënd dhe Krishti mori dhe theu bukën, atëherë ata e pan Isuin, e njohitën, por ai u zhduk.
Zemra atyre u digje nga brenda dhe shkuan në Jeruzalem dhe lajmëruan nxënësit se vërtet Krishti u ngjall. Çfarë kuptojmë këtu? Pra, ne kuptojmë se ku kemi dyshime, ku kemi dhimbje, ku kemi dëshpërime, Zoti nuk është larg nesh. Ai është afër nesh, edhe pse është i padukshëm. Dhe Zoti kërkon na largoj dyshimin, hidhërimin, dëshpërimin duke na dhënë shkrimin e shenjtë. Është shumë e rëndësishme leximi i shkrimit të shenjtë çdo ditë, sepse aty Krishti na flet. Por nuk mjafton vetëm leximi i shkrimit të shenjtë. Duhet shkojmë në misterin e kishës, në misterin qendror që ka kisha, në kungatën hyjnore. Vetëm aty Krishti bëhet i dukshëm, i prekshëm dhe hyn brenda nesh. Dhe ne e shikojmë Krishtin me sytë e besimit. Dhe Krishti është i padukshëm, por është i dukshëm brenda shpirtit ton, sepse ai nuk është më nevoja ta shohim, ai është brenda nesh. Dhe ashtu si këta dishepujt e njohitën Krishtin në thyrën e bukës dhe lajmëruan nxënësit e tjerë se Krishti u ngjall, edhe neve, kur lexojmë shkrimin e shenjtë, edhe neve kur kungohemi me trupin dhe gjakun e Krishtit, edhe ne nuk e mbajmë të dëshmi për vete, por shkojmë dhe lajmërojmë të tjerët, duke filluar njerëzit të afërt, familjes, miq, shok, që Krishti u ngjall. Unë e pash, siepe, e pash me sytë e mendjes time, e pash kur lexova shkrimin e shenjtë, e pash kur u kungova. Zoti është me mua. Unë jetoj tashmë me Krishtin e ngjallur dhe kështu bëhemi vërtet krishtër të ngjallur tek jeta e njerëzve. Dhe njerëzit thotë, po, ja vlen të besojnë. Se shikoni krishterët, edhe pse kanë hidhërime, edhe pse kanë vuajtje, edhe se kanë probleme, edhe se kanë vdekje, ata nuk janë trishtuar, madje ata janë gëzuar, sepse ata besojnë në Krishtin e ngjallur. Kështu pra dashur të krishterë, të besojmë vërtet në Krishtin e ngjallur, jo si një mit, po si një realitet. Ta mbajmë Krishtin e ngjallur brenda nesh, të jetojmë me Krishtin e ngjallur dhe të dëshmojmë të gjithëve se Krishti u ngjall së vdekush, me vdekje shkeli, edhe të varrosurve jetën u fali. Amin.